Edhe një linjë për fund, mirë po tani nuk do të flasim pra për shenjat e koronavirusit, nuk do të flasim as për terapin, për distancën gjithsesi, një bised pak më relaksuse për gjithë ju shikues. Në linjë e kemi tani në regjisorën Zana Hoxha. Zana, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Merita. Mirë po dukesh? Komod në shtëpi, vesh me trenerka? Po. Si po e, e kalon këtë izolim këtyre ditëve? Si po ndjehesh, si po reflekton? Në fakt, sot po bën gati, në fakt po, po bën 2 javë që jemi izolu. Për mu ka qenë një përvojë e cila ka qenë sfidë në fillim, sepse janë persona që kërkuan me qenë aktiv, mu angazhu, isha në përgatitje të shfaqësime në teatrin kombëtar. Kështu që ishte një sfiduese java parë. Po javën e dytë e fillova ta shijoj edhe ta marrë si një formë të bekimit të ndrejtën, të kthimit më shumë tek vetvetja, një pushim, një kohë për të reflektu, për të shikuar thellë brenda vetes, për të kthyer më shumë nga familja, nga ajo që është shumë më shumë e rëndësishme se sa çdo gjë tjetër, dhe duke i respektu masat e ndërmarrura nga qeveria dhe fillat e personelit shëndetësor, sepse natyrisht nuk jemi përgjegjës vetëm për veten, jemi përgjegjës edhe për persona të tjerë në familje dhe shoqëri në përgjithësi. Unë po e kam frikë që po fillon më na pëlqy kjo gjendje, një farë lloj pushimi që i kemi kërku dhe nuk e di se si do t'i kthehemi realitetit. Këtë frikën tonë e ndajmë shumë njerëz duke përfshirë dhe mund. Besoj që është një frikë bazume në shumë mirë bazume. Mirë po, njëjtën kohë mendoj që definitivisht bota s'ka me qeni njëjtë në basë kësaj pandemie. Të gjithë ne do të bëjmë një jetë më ndryshe, qoftë më mirë ose më keq. Por do të kujtojmë këtë kohë si një kohë kur kemi shpenzu ma shumë kohë mrenda se sa jashtë, kur kemi bo një vlerësim të jetës sonë, do të ja. Nuk besoj që ka njëri në mbarë botën që nuk është nalë këto ditë dhe nuk e ka vlerësu jetën e vetë. Dhe s'ka mendu që po bëj ka pa shumë gjëra dhe s'pas ka gjëra pa cilat mund bëhet. Absolutisht, një ndër mungesat më të mëdha këto ditë e kom pas një aparat espressos. O, këtë makijatën dhe espresson krejt, krejt po e kemi problemin e njëjtë. Pa më ndër ka zonë gjumë, edhe të isha qysh më të isha mësë më zonë gjumë për espresso, po... Në fakt, unë jam komarë në një pika që jam të shiju shumë, qoftë me kohën që po kalujem këtu kualitative, por besoj që do të kthejemi si njerës të ndryshuar për të mirë, në fakt, në punën që do të bëjmë, do t'i vlerësojmë shumë andryshe raportet që i kemi me kolegë, me... Po, keni kontakte me kolegë, keni diskutime, biseda, sigurisht në ndërko thurni edhe ndonjë plan, ndonjë ide të rej, sepse ke ko të mendoshe. Po, sa që resht regjisorve, artistëve, në përgjithsi, mendoj se i shërben pozitivisht kjo që të kryojnë vepra treja në një tardhë, me tafërt. Po, në fakt për mu ka qenë një kohë që jam ullë me reflektu për punën që jam duke bo tash, sepse unë isha një avë para premierës në teatrin kombëtar me shfaqen. Po, që kemi bisedu për shfaqen që i ke shumë afër. Po, edhe ka qenë me të vërtet një shok për ekipin, se unë mora vendimin rreth orës 12 ditës, ende pa u marrë vendimin nga qeveria, duke po situatën e mbarë botën, nuk dhe isha të rezikoj të ndrejtën ekipin me cilin po punonim. Gjithashtu teatri kombëtar ishte, do të thotë, i ndaluar që të kishte publik, ende nuk ishte marrë vendimi që dhe stafi teknik të punoj ose të mos punoj. Kështu që unë mora këtë vendim për ndërprerjen e procesit ende pa qenë vendimi qeverisë, duke qenë e përgjegjshme për shëndetin e ekipit dhe natyrisht duke qenë të përgjegjshëm që
ne po kthejemi në familjet tona, në shtëpitë tona, dhe nëse në ndonjë mënyrë jemi bartës e virusit, kjo do të ndikojë edhe në familjet tona. Kështu që ishte pak vendim që i parakriju, dhe e poshë që kishte njerëz në ekip që dhëmë është zitën, sepse duhet të ndoashim dhe për një kohë të pacaktuar, ne ishim shumë ofër, është si me qenë gati, me lindë dhe se procesi ishva që si procesi krimi të një fëmije, ne themi. E vërtet. Që është si me qenë gati me lindë dhe nuk po të lejon dikush me lindë ato ditë e fundit, është shumë dhe më shumë. Zana, më kujtu të është diçka, prova e keni pamundur që të mbani, por do të thëtë jeni në fazën finale faktikisht dhe sigurisht që mas përfundimit të virusit do të keni edhe premierën. Apo kontaktoni me kolegët që t'jeni aty në hap dhe të mos ka nevoj që të bëm provat shumë ta para se të filloj shfaqja? Po, e kemi një grup në Facebook edhe ndo njëherë po bojmë kështu shakabë e zvepëve, ose a kemi ledhë teksti, mos arën i teksti. Teksti, o shmerazi. Gjithë jam profesionet, une konë qenë shumë shumë bëkume me aktorve dhe muzikantve. Ne kemi trajtu temën e liris në fakt, temën e liris personale dhe kolektive, që që kjo po ndërlidhët shumë mirë me kjo që apo ndodhë sëtë, sepse sa do që jemi mundu të azamë, unë jam nënë, dhe sa do që jemi mundu me aspegu fëmijëve të me mungesën e lirisë që ne kemi përjetu gjatë viteve të 90-ta, ka qeni pa kuptushme për të një të sukë me kuptuhë. Kështu që unë mendoj që publiku që do të vijë tash në shfaqje, do të ketë një perspektivë matë ndryshme se sa jo para koronës, sepse do t'jenë matë vedeshëm se qka do tëtë mungesa lirisë kolektive. Sa interesante bu duket kjo para koronës dhe pas koronës. Zana, pytja e fundit, sepse na duhet që ta përfundojmë programin për sot. I përmendet fëmijët, si po e te kalojnë këtë fazë, ndoshta kymësimi ta shka fillu pak që ti fus në një sistem, me gjitha të po kemi ankesa në gjithë të cilët po kemi fëmi, sepse edhe vëmendja jonë në këto periud për është co më e zvogluar duke u përqëndru në lajme në informacionet të tjera dhe fëmijës kur nuk jep shumë vëmendje di që ta kthej në mënyrën e njejtë. Në fakt, une jem shumë e lumë tonë sepse vajza mare që është në një shkollë private me mësime online, prej fillimi dhe nuk ka qene kyqën edhe ka vazhdu me mësime online, sepse kanë sistemin teknologjik të tjil të avancum, edhe ajo po është që po punon shumë për angazhuat të më ka bo shumë krenare këto dit, ka të regu një nivel shumë në altë përgjëtsis, dhe më ka angazhu pak me mbikëqyrë, mirë po jo direkt shumë si dim. Djali që është maj vogël, është në klasë të tretë, ajë ka fillu me mësimet online dhe unë po jo me kyqne dhe po njëna shumë mirë në fakt sepse po i bëjmë dhe tyrat ma shpejt bashkë. Ta është vajza dytë, se unë i kom tre fëmijë, do të filloj për sotit. Kështu që po shoh që shumë mirë mësimi online po i bën jo vetëm nxënësve, por edhe arsimtarëve mësuesve. Sepse unë po shoh komplet një zhvillim të shkatësive, të aftësive të mësuesve dhe arsimtarëve në nivel krejt tjetër. Do të po mune kësha përmen një shembull që ne jemi duke bo një aktivitet si atë kolis, kisha dosh ekskluzivisht. Vetëm shpejt Zana, sepse po hyrë në termin të lajmë, në të lutem. Ne jemi duke përgatit online shfaqje me 6 shkolla filore, rreth 90 nxënës dhe 6 arsimtarë, 3 artistë profesionistë, pra gjdo ditë takohen online, bajnë prova, shkrujnë për personajë për shfaqje, do të kemi ledzim të ose një interpretim online të shfaqjeve për të parë në këto 6 shkolla, gjatë javës arshme, dhe kjo është regu si shumë e rëndësishme dhe zhvilluse, sepse fëmit me të vërtet po mire me diçka edukative, po zhvillojnë kreativitetin e tyre dhe gjithë kjo është bërë falë. Po kanë me qëfar të mirën, po. Zdo të që në ditët vijuse nuk do të flasim për detajt të tjera pikrit rreth këti takimit online që po e bëni. Zana punë të mbarë e miru të kofshim. Miru të akufshim që... Pas koronës. Gjithë mirat. Ishte regjisorja Zana Hoxha me cilën e përfundojmë edhe intervjisën e fundit dhe programin për ditën e sotme, duke ju falenderu që keni qenë me ne. Miru pafshim sërish nesër.